Shfaqen nëpër Instagrame me lloj-lloj kremrash, se parfumet nuk ja u ndjen erën kur i dalin në Instagram, me lloj-lloj kremrash, me lloj-lloj rrobash, në lloj-lloj sfondesh: "Jam në Toskana, ju përshëndes nga Parisi. O sa e bukur Vjena!" Edhe mbrapa Mozarti që këndon edhe të larta. Dhe këtu në Shqipëri e pin atë pijen që kanë marrë për t'i bërë reklam edhe pastaj e hedhin. Si mos kemi probleme ne? E më se Shqipëri e sapi, Shqipëri e sapi, Shqipëri e sapi, duam flamingot, do flamingot. Po je sigurt që të duan flamingot ty? S'kan goj, kam goj unë, edhe për ata. Kjo është kur thoshte miku im i ndjeri Bujar Lako: "Të kesh dy byth, një ta mbash e një ta çash."